A te bom mor shpalme ti çapela në satelit të ban shpalme të bëqate për karo. Da të të më kaj ajte, vaj, ajte kom kërë. E të si po të lëgë në rangë. Ja të të këti ma u këtë ajnë gajnë këndë rangë. Ajnë gajnë. Po këtë e më në qëti qenë këndë rangë. Da e të këgjita. Në kapatë sa manë që më qëtë të u të gajnë. Da më të këtë e më të e më të Dacă o ajută pe ce cărți mă îndau.